stafit. 300.000 lekë është kontributi mbledhur nga mesazhet e dërguara në numrin e publikuar në fasadën e selisë së Kryeministrisë. Kjo nisë mban emrin Shqipëria dhuron, Shqipëria uron, dhe gjithë shuma i shkoj shtëpisë fëmijës Zyber Halulli. Etleva Shehi, drejtoreshe shërbimit social shtetëror, tha se kjo është një kontribut modest, por mbështetja për fëmijët e braktisur është prioriteti ministrisë. Dhe ne sot kemi ardhur në një prej institucionove për kujdesit e Zyber Halulli, pikërisht për ta përmbyllur këtë lloj iniciative të jetë interesante, do të thosha, dhe për të kaluar, le të themi, të gjithë kontributin e grumbulluar si pjesë e iniciativës Shqipëria uron, Shqipëria dhuron, këtij institucioni të përkujdesit Zyber Hallullit. Gjithashtu Aleksandër Kadiqi, zëvendës drejtori i Eagle Mobile dhe Alp Telecom, tha se kompania u mundua të jetë më afër të veshjve. Ky është si pari mirë, sepse kompania jonë, si që ka shpalosur në vitin 2013 anën e vetë sociale, edhe këtë vit e fillon me një aktivitet social, të iniciuar nga Kryeministri i Vendit, dhe është aktiviteti jonë i parë, është i kënaqësi që kjo aktivitet të jetë pranë shtëpisë fëmijës Zyber Halulli. Në emër të gjithë fëmijëve dhe të stafit, kam kënaqësinë t'ju falenderoj dhe t'ju vlerësoj për ta kaq humanë, me kaq shumë dashuri për fëmijët. Dhe shtëpia jonë janë fëmijë si gjithë fëmijët e tjerë. Jeta u ka kursyer disa mundësi. E pranishme në këtë aktivitet ishte dhe zëvendës ministra e mirëqenies sociale dhe rinis, Bardylka Kospiri. Kontributi është mbledhur nga mesazh dërguesit që janë qytetarë të thjeshtë, fondacione apo deputetë.